ju përshëndes, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion, ju njoh fillimisht me disa nga titujt kryesor. Me 75 vota pro të majorancës, kuvendi autorizoi SPAK-un të arrestoi Berishën për aferën Partizani në 9 minuta seancë, ku rithemelimi tentoi bllokim me disa tymuese dhe nokën që dhunoi gardën me karrige. Paralelisht me seancën, vajza e tjerë Gita Maltezi dhe një grup i vogël militantësh protestuan në as 60 minuta. Autorizimi kuvendit për arrestimin e Berishës mbriti zyrtarisht në SPAK pas 3 orësh nga seanca plenare. SPAK-u i hapet rrugë t'i drejtohet gjykatës posaçme për zëvendësimin e masave në arrest me burg apo arrest në shtëpi ndaj Berishës. Edhe pse 11 deputet nuk morën pjesë në votim, Partia Demokratike sqaroi se do të jepte votën pro arrestimit për Berishën, por e pengoi jo normalitetin në kuvend. Meta e Bardhi vlerësojnë vendim antikushtetues për të eliminuar opozitarizmin. Ish-kryebashkia ku i Bulqizës, Lefter Alla, u vë deklarua i pafajshëm në gjykatë një javë pasi SPAK-u kërkoi 3 vjet e 6 muaj burg për abuzim me tenderin 3 milion euro të ujësielësit. Alla shtoi se për t'i shërbyer qytetit hoqi dorë nga biznesi. Pesë tragete lundrojnë nga Bari dhe Ancona drejt Durrësit e Anasjelltas për të përballuar fluksin e emigrantëve që po vinë në vendlindje për festa. 20 pika kontrolli janë hapur për të shmangur radhët në terminalin e pasagjerëve. Pa dhënë emrin, presidenti Vučić deklaroi se një vend i rëndësishëm ndërhyri brutalisht në zgjedhjet në Serbi dhe se autoritetet po hartojnë një letër për çështjen, ndërkohë opozita serbe i ka kërkuar Bashkimit Evropian të mos njohë zgjedhjet e 17 dhjetorit. Gjykata Evropiane Drejtësisë i hap rrugë projektit të shumë përfolur të Superligës Evropiane, e cila sipas vendimit do të organizohet nga vetë klubet dhe nuk do të jetë më monopoli UEFA-s dhe FIFA-s.